Hasan Elezi, pronari i parcelës që është pranë oborrit të shkollës në fshatin Preles të Erlive, për të cilën disa herë pat protesta nga një grup qytetarësh, po akuzon institucionin të rendit dhe të sigurisë se nuk po i ndihmojnë atij që ta gëzojë pronën e tij, edhe pse për këtë ka vendim nga gjykata. Elezi thot se ka një javë që ka filluar ta kufizoj parcelën e tij, mirë po policët e Ferizajt në vend se ta mbrojnë atë, u kanë rekomanduar punëtorëve të tij që t'i ndërpresin punimet për t'i ikur belas. Gjyqin e ka leju, komunën e ka leju, drejtoria urbanizmit na ka dhënë lejen që kem drejt me bondarjen e parcelës tonë, fshatar të nuk është e jotja. Për mu, familja të tuk është e shajtë me shtetë. Kurse shteti, neve na detyron me dalë atje duke na thonë, dini se na vimë. E vinë mas 20 minuta, dy polisë edhe ata, i kanë thonë për punëtorit që ekzekuton punën, shka po delë tu me bela. Do me thonë, na nuk jemë të sigur të stokën tonë. Kërkesat të tonë e nda këti shteti, na letë jetojmë, qetë, na mundësat jetojmë të projët në trojët tonë. Nëse nuk jemë, na lirat ikim të jetojmë dhe rinisë, ikni vla se s'ka jetë në këtë venë. Kërkoj me gjdo kusht, më liru të prona jam. Nëse nuk lirohet pruna jam prej shtetit, nuk di ka të shkret lipi ndihmë tjetër kohë. Unë e du një përgjegjësi prej shtetit. Do t'i drejtojmë prokurorisë edhe ministrive ndryshme, me një letër edhe kryetarit, se nuk shkanë më kjo kështu. Kërkoj gjdo mundësi me më liru prunën time. E pesta herë dje që kemi dole, pesta herë që policia neve në këtër, nuk në ndihmanë. A në realitet në thotë, hajtë dilni se ju një mujtë. Në i throsëm, 1992 vinë dy policë, edhe ta hajtë më resni se s'ka u gjohë. Do me thonë, njemi të shumë të ndefusur me këtë. Do me thonë, na nuk jemi të sigur nga policia. Elezi thotë se a i ka dokumentet se komuna nuk ka qenë interesuar që të shpronsoj pronën e ti dhe se për ndërtimin në rrethojës a i ka marë pëlqim nga drejturia e urbanizmit. Ofertat që mi ka dhoni kam gjitha me shkrim që komunës nuk interesor, pse mjafton në burën që ko shkulla, me ndo, nuk kam të bajën e gjohë me ta. Në të vjendë, po këthejmë i prapë, në e që për shpronsoj, mere. Jo s'po dojmë, nëse s'na nevojitët shtrajtë. Një fshati t'il, go gabimet në dhe. Me shpronsimin e të kaftuna, kanë mujtë me posë një shkullë trej ata. Me 1.5 milion, sikur që e precizojnë do fshatorë, ata kanë mujtë me maru një shkullë trej për nëzonsat të tyne. Mirë pa ta nuk e kanë atë pretendim, ata kanë tukën më smelonë, që si njërës ashtë e nevojsh me tukëa për shkollën, atë shumë. Mirë po këta e njerës që kanë vendus me na pengu, edhe kërkoj për shtetit me maliru. Thojnë që kjo tukë ka vlerë 1 milion e gjysë, se ka tukë ka vlerë 1 milion e gjysë, nuk e kam jetë me lonë, a borë shkollë, ose mi a folë dikuj, se imi ashtë. Nëse dojnë ata në ta shpronsojnë, vlerën që ka jam i gatë që me liru, ose me pas probleme, ose me maliru pronën time. Pronari legjitim i tokës pran oborrit të shkollës në fshatin Preles i Erlive, që e kishte blerë atë nga AKP-ja, thotë se ai do të ndërtoj një objekt aty, por se nuk do të pengoj shkollën. Unë e du me nda parcelën, sukur që këmbo deklaratën në komunë, du me bën të shka me lejen edhe ligjin e shtetit që mos me pengu shkollën. Shkolla me pos parcelën e vetë, me janë ndërprej zhurmën, me maru një objekt, sa është një gjatë pjesë vetëm për mësë me pengu shkollën. Nuk du të pengaj. Edhe ato me normat që shteti mi jepë, nuk të dëbaj me normat e mija. Ata të shkatu më tojë. Mirë për du më u liru, nuk ka është punë e shtetit. Qëfar shtetit? Êshtë aty kur shtetit e ka shqit vetë, unë se këmë vjedhë, që kërkojnë në ta qëtërsen. Unë e kërkoj me gjdo ku është më liru. Këto janë klithjet e mija të fundit për më liru prëna ime. E shajt është prëna. Nuk e këmë vjedhë, shtetit ma ka shqit. Nuk e këmë morë për një njeriu, privat ose dishka. Ata duhet me ne kësoj punë e mrapa. Policia le ta banë detyrën e vetë. Mos na qënë njerëz me na humë kërë këtë, shkojmë policia, asë nuk na opinë raport me shkrim. Pse nuk na ndihmoni? Ha, së të delë. Shumë jemi të ofendu. Për këtë rast, policia e Ferizajt për mes telefonit është deklaruar se njësitet e këti stacioni i ka ndalë në ndim këti prënare, ma dje ka arrestuar edhe qytetar, mirë po si pas dhëndësit rajonal të gjerit Agim Gashi, policia nuk mund të arruaj pronën e këti qytetari 24 orë në ditë.